Specialistët e seksionit për hetimin e trafiqeve të paligjshme dhe narkotikëve të Drejtorisë Vendore të Policisë Shkodër në vijim të punës për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale të shpërndarjes së lëndëve narkotike në doza, si dhe bazuar në inteligjencën informative se dy shtetat shpërndanin doza drogash të forta në qytet, kanë organizuar dhe finalizuar operacionin policor të koduar weekend. Si rezultat i këtij operacioni u arrestuan në flagrancë shtetasit Erion Stomiçi, 21 vjeç dhe Alvaro Vuksani, 24 vjeç, të dy banues në Shkodër. Shërbimet e policisë në kuadër të operacionit weekend kanë ndaluar për kontroll automjetin me të cilin udhtonin dy shtetasit e arrestuar. Si rezultat këtyre shtetasve u gjet dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale një sasi lëndë e dyshuar narkotike heroine ndarë në doza gati për shitje. Materialet procedurale i kaluan prokurisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Shkodër për veprime të mëtejshme.